Haydi. Swear to God. Haydi. I swear to God, Fillimit revolucionit digital, kështu që hajde ndihmoni pak vetëm që ta bëjmë edhe këtu edhe njerëzit. Pra hym tek platforma e Albania, unë kam hyrë, kam atë ID-n time. Tani, që mund të marrim këtu për shembull një? Po, mund të marrim një vërtetim, vërtetim kontributet. Po, për kontributet. Okej. Okay. Shërbimin e parë mund të tentojmë, vërtetim për pagimin e kontributeve për individin, kjo është një shërbim e vulë elektronike që merret më një herë. Okej, okay. Tu përdor. Përdor, po. Tu shën automatikisht me të donat që vijnë nga regjistra. Do të s'ka nevojë as për formular të sinë vetëm. Tu zgjidh kompaninë, këshilli i ministrave dhe vërtetimi do përdoret. Për ambasad, bank, bashki, dokument, ISSH, raport mjekësor, që s'ke nevojë për raport mjekësor, dokument. Për dokument, po. Dërgo. Dërgo. Okay. Ne del automatikisht vërtetimi dhe mund ta shkarkojmë edhe të vulosur. Mjafton të klikojmë të shkarkojmë dokumentin e vulosur. Ndërkohë kur bën aplikimin, ata e marrin, mjafton ta bësh. Do të ndërkohun e kanë bërë aplikimin këtu. Po, aplikimi është bërë dhe kemi dokument që jepet në mënyrë të menjëhershme. Po. Mund të klikoni pati parë. Po. Do doli dokumenti. Është vërtetimi me vlerë të plotë ligjore, me vulë elektronike dhe me një QR kod që mund të skanohet edhe nxjerr dokumentin original në ekran. Domethënë me kaq mbaroi. S'ka nevojë për të shkuar në sportele për të bërë nga këto histori të tjera. Ndoshta okay, mund të shikojmë tani një aplikim. Jo, të shkojmë diçka që tregon atë tjetrin që është më e rëndësishme për pjesën që deri sot i plotësonte personi. Ndërkohë që tani e tutje nuk do jetë më kështu. Okej? Okay? Okej. Okay. Atë për shembull le të marrim çfarë të marrim? Marrë vërtetimin e pensionit? Jo, bëjmë një aplikim për marrje pensioni, aplikim për përfitim pensioni. Ky në fakt deri tani ka qenë aplikim për pension familjar. Ky deri tani ka qenë shërbimi i cili i kushtonte vërtet shumë kohë pensionistëve. Po pra se këtë doja të i kam parë gjitha këto, po shiko tani. Sa dokumenta duhet merë dhe një pensionist të rrugëve, certifikat, vdekje, familjare, lindje personale të fëmijëve përfitues, periudha e shërbimit detyrueshëm, certifikat martese detyrueshme vetëm për femrat, pse vetëm për femrat, vërtetimi pagesës papunësisë, vendim gjykate për njëri vlerësia në punë, vërtetim për faktin e dënimit motive politike, dhe kjo është për ata të ishte për ndjekur politik, vërtetim për pagesën kalimtare si ushtarak, vërtetim për ushtrimin e aktivitetit privat, vërtetim për pagesën e regjisë elektrike, dëshmi penaliteti, vërtetim, do me thonë, 16 rrugë për të marrë këto lloj dokumentash për të bërë një mal me letra, ndërkohë që të gjitha këto me aplikimin do t'i siguroj vetë ISSH-ja. Vetë po? ISSH-ja, punojnë si ISSH-s. Do me thonë, punojnë si që do marrë i të aplikim, është i detyruar të bëj gjithë bredhin për pensionistin fjallë. Ndërkohë që të vetëmet dokumenta që duhen shkarkuar në aplikim nga ana e aplikantit, janë libreza e punës, diploma shkollës lartë, vërtetim nga qendra e fundit e punës, vërtetim page, dhe vërtetim nga shkolla kur fëmia është mbi 18-25 vjeç, janë gjëra që lidhen me personin dhe që nuk mund të merren brenda për brenda shtetit nga vetë punonjësi. Super. Edhe kështu kemi tani 472 aplikime që mund të jenë vetëm online duke filluar nga 1 janari. Fillbenia.al aplikime është lista e plotë e gjithë këtyre aplikimeve. Qartë. Këtu janë domthonjë certifikata në diskutohet, familia, leje pune, vërtetim si punë kërkus, shëndetësia dhe mbrojtje sociale, kontribut pensioni e thamë, gjendja gjyqësore dhe këto gjendja gjyqësore tani merren gjitha online, biznesi im, kjo për vërtetim likuidimit taksës, listë pagesa, leje dhe licenca, transport dhe automjete, pasurie, pollution, shërbime konsullore, është super.
Lëvija ka dhe një version online, aplikacion online për iOS dhe Android, shumë të lehtë përdorshëm, kote fundit pasuruar edhe me autentifikimin me face recognition edhe me fingerprint, për lehtësimin e qytetarëve që mos mbajnë më pasordin. Ndërkohë, është pjesa që si do aplikojnë ata që janë moshuar, por nga eksperienca e platformës bashkëqyrisë është shumë e thjeshtë, sepse kemi zgjidhur gjithë ato halle pensionistësh që janë drejtuar platformës, ose duke shkuar në një pikë shërbimi, njësi administrative, post, ose duke i kërkuar ndihmë djalit, vajzës, nipit të vogël që është me mirë për të mbrojtur, ose fqinjit. Ndërkohë që duhet thënë që në periudën e parë, pra muajin e parë, muajin e dytë, sportelet do të asistojnë personat për t'ja bërë më të lehtë, për ta mësuar si të veprojnë. Pra nuk do të jetë direkt bam bam mbyllja e sportelit, por do të ketë një fazë transicioni, një dy muaj, që të bëhet gjithë ajrimi i personave me sistemin e ri, siç bëi dikur kur vun biletat elektronike në aeroporte që vinë ato filadesa aty edhe u hiqnin në të. Po, në një pamja e sistemit, s'kemi rrisje për krashe, për... Ja, për pamja sistemit nuk kemi rrisje, Ilbenia është një platformë e konsoliduar tashmë, ndërkohë të gjithë backendet e institucioneve janë gati që aplikimet funksionojnë si që duhet. Punojësit janë të trajnuar, si për të vimuar qytetarët si që të tju, si për të marrë vetë dokumentet që deri dje qytetarët apo biznesit i mërë nga shteti dhe nuk duhet i sjedhe në mësë përderi. Bukur, sot e kemi lënë pushim si dite ndërmjetme për të gjithë ata që do të donin të pushonin pak më gjatë, normal, edhe kështu fillojmë direkt në datën 6, po, në datën 6, fillojmë direkt dhe data 6 janar është fillimi i një revolucioni kundër rradhave, kundër zvaritjeve, kundër rishfetit për të lehtësuar maksimalisht të proces. Fillon me bllokun e parë të shërbimeve deri në qershor janë 472. Bllogu i dytë është në qershor dhe pastaj deri në fund të 2020-s do të kemi mbi 90% shërbimeve që do të jenë kështu për shqiptarët në Shqipëri, për shqiptarët jashtë Shqipërisë, do kenë më nevojë të vinë me pushime dhe të rinë për rradha, do kenë më arsye që për të marrë një shërbim në sportel të presin pushimet që u dalin përhundësh nga rradha. Dhe ndërkohë janë vetëm një numër i vogël shërbimesh që e kanë të domosdoshëm personin aty gjatë aplikimit që janë çështje të sigurisë e shumë rrallë. Bukur, ju falenderoj shumë edhe unë dhe ju jemi në punë sepse përgatisim revolucionin. Edhe një rizuar. Ndërkohë trajnimet vazhdojnë, po? Trajnimet vazhdojnë dhe do vazhdojnë gjithmonë, sepse shtohet numri atyre që do ndihmojnë qytetarët për të marrë vetë dokumentet shoqërosa. Shumë, shumë, shumë faleminderit, edhe njëherë, gëzuar. Gëzuar. Hasta la victoria.